e fundit që të flasim se, për... se janë ngrit, janë ngrit çmimet e kriptovalutave, Bitcoini. Sa rriti më re? 60-a, 70-a. 73 të ardhën e këto. Qa, tema i rrugës për të ardhë në studion ton me të lëra. Jo, ka arë në atë nivel, ku njerës po më shkrujnë kur po rritët ma, po s'ka nevoj heq me qyrë. Shqipdon shkojnë 73, po shkojnë qatë punë e ka. Shqipdona mirë se erdhen në Ferroto. Përshëndetje, mirë si u gjeta. Do të flasim sot pak më ndryshe se sa kemi folë herave të kaluara. Do të ne dinim që Shqipdona ka armë të fortë çështën e kriptove, po e pritëm momentin sa të rriten. Diskutimet në byfe që bëshim, po pastaj nuk bëshim për tema që i diskutonim ne këtu, po për kriptot. Shqipdon, po du me ditë kur ke fillu ti vetë më marrë me kriptovaluta? Historia jam me kriptovalutave është çështje fati. Unë kam qenë shumë e fati sepse kam pas shoqëri që kanë jetu në Amerikë edhe kam pas shoqëri që kanë qenë duke jetu në Australi. Edhe aso kohë, kryptot, sidomos në Australi, ishin një temë e nxehtë. Të gjithë diskutonin për krypto dhe një shoqë që më hapi një kulet të kryptovalutave dhe më bëri dhuratë 1000 dollar, sepse atëherë për të 1000 dollar ishin sikur 10 cent, më t'i qitë në kulet. Edhe po ty dhe, sepse ajo vetë se e kishte perfekcionu tregtimin e kryptove dhe 1000 dollar nuk i merrte parasysh. Edhe unë isha duke punu në periskop. Edhe shkojsha në zyrën ora 5-6 mëngjesit, e qeqa zyrën, qeqa kafe, i lojsha ente djeshit, punojsha gazetare dhe montazhere. Prej orës 5 deri në ora 8, unë o merrsha vetëm me krypto. Në ora 8 filloi ke orari punës, punojsha gazetare dhe montazhere e videove të cilat i shkruajsha artikujt vet. Pastaj prap pas punës, nuk shkesha në shpinë 5, çka më shkon në shpi ose çka më dal. Prej 5 deri në 8 në kur u lësha, pra vazhdoisha me mësu për kripto. Në kripto e jëmbo pjesë e kriptove në vitin 2015-2016, po që me fillu tregtimin në mënyrë të dedikuar, në mënyrë të çmendur, ka 16-18 orë në ditë e kam fillu në fund vitit 2016, në fillim vitit 2017. Po tash në... Mënyrë e çmendur është kur... 16 orë në ditë me kripto. Kur i këshyrë në aja është, me të vërtet është mënyrë e çmendur. Unë tash nuk e bëj në atë mënyrë. Vjen një periudhë kur i mëson kryptot për mensh ka në herë. Po kështu janë fillimet. Në fillim nuk i me mujtë kur me mësu sistemin pa qenë ekstremisht i dedikuar. Unë e mbaj mend vetën, ishte atëherë Bitcoini mes 1000 deri në 3000 dollar të Australisë, që i bjen me euro shumë a pak, i lutësha krejt në zyre, po ne shumë pariskov, po hajtë bre, rezikoni 1000, si kanë, si s'kanë. Edhe zakonisht më besojshin, por nuk e mërshin hapin për me reziku, se më pa ishin zyre të punu, edhe nga fitimet të kriptovaluta, unë e mbitin 2017, vish fillova me Bogati Konakun, biznesin të më të parë në Prishtinë, edhe aty e kanë marrë shumë seriosisht, se prej një rrugës 380 euro, ti s'punësh me bukur gjë. Kur e panë që unë pe qeli Konakun tash, po investoj në zemër të Prishtinës atë shumë, pas taj gjithë patëm fillu me i marrë shumë seriosisht krypto. Aso ko e kemi qenë shumë komuniteti vogël. Unë e njën gishta njerës cilët jemi marrë me krypto në atë periud. Kemi qenë në gishta i njën. Në histori shumë e këndshme, disa njerës kryptov si kam taku në për shumë vjetë, 5 apo 6, se pas të e unë pata izolu, kjo është e keqja e kryptove, izolu shumë, në mendin tonë, në kompjuterin tonë, edhe full shumë pak me shoshni se ajo s'po në kupton kërkush, po ndështë edhe me të vërtet nuk të kuptojnë, edhe kër e kom taku njeri unë që i kom shqit krypto, 2016-2017, krejt në një tem tjetër e kam taku. Ta, jesh Shqipdona, ta shpo, ta oftyra të krypto kërstaroa. Dhe ke si do mësë aso kohë, e kanë vishti qik. Se erza nuk për i kuptën, nuk e dija për i kuptën mirë, dhe më thënë, nëse Shqipdona, sa përmendi vlerën që ka mund të ablej një bitcoin në kohën kur të të kapu nuk gazda? Nimi ja ka bo një shoqë të ratë, se këto do ashtë të unë me trejt prej atë. E qarë, ta shku shë ka ble me 1000, 73.000. Do është ta më dojtë të këpyetja direkte, mja mu Shqipdonës, atër i ka pas 1000 atë kuletën e kryptove, sot soj ka? Jo më rënë e kom zerë. Ka levizën atë? Jo më rënë e kom zerë pare, për me marru Konakun, kom shqitë shumizën e Ethereumave që i kom pasë, pas taj unë kom investu në kryptovalutat të ndryshme. Për shamull, për me i ble veturat, për me investu në biznesin tem të tour guide company, kom zerë prapë.
Unë jam njëra prej atyre njerëzve që unë i them vetit profit maxi. Ke njerëz që thonë ne deri në vdekje do të jemi vetëm në Bitcoin. Ke njerëz që thonë ne deri në vdekje do të jemi vetëm në Ethereum. Unë që sa vite e them fjalin, unë jam njeri profitet. E më nxjerri profitin tam, investoj diçka, pastaj prap bëj trade, sepse jo. Ajde po, unë kam nxjerr shumë, nuk kam njëri që i kam lënë kulet për vizion dhe mision të kriptove. Ka ka fitu ndër vite, Shqipdona, mund t'a dimni? Se po i përmend veturën, biznesin... Po, nuk duam të hyjmë në çështje tua personale. Po, dy janë biznese që nuk janë pjesë e tyre, as që ja vlen ty bëmë i cek, apo se kom dalë për aty në biznesë në mënyrën një më të mirë të mundshme dhe vjen në një situatë kur pas parë më ke jap që ke investuar dhe je djeg, sepse unë jam djeg më të madhe. Pastaj investimi në kona ka qenë bajagi i lartë, vetë shifra që i kena pas shku, kanë shku në 60.000, po ku din ti qka nuk e investu, qka nuk e shkru kur ke investu, se shumica pagesave asë nuk i shkru. Pastaj unë jam marrë edhe me dropshipping, shiti online, me e-commerce, edhe aty ka shku një investim i bujshëm. Pastaj ka projekte të cilat kur nuk i flasim publike, si në fazën e teknologjisë dhe krimin e një aplikacioni social, ato hala nuk e flasë. Unë e kam lëviz nga një anë tjetërën, pastaj kom jetu me krypto. Unë e kom gjerë krypto edhe me shkundete. Këdo është me bo një pushim për qatë zemrës tane, kom shku të Satoshi u ka një kafe, ka pas ATM bitcoinet, shka isham në ATM, ishe qa krypto, shka isham dhejtë. Unë e kom jetu jetën, nuk jem ka nga si njere holder i thojnë, tri hold, sepse ato ashtu kështu lëvizën. A pede nëse lëvizën e fundit që ka qene qmendur e që ja kom qëllu, ishte bitcoinet rrët para janarit, ishte duke shku në 42-43.000, edhe unë e pritësha me rran 53.000, unë e normal që e shita në 42.000, së unë e pritësha rramjen, pastaj nuk rran 53.000, për rran 56.000, edhe njerës më kapshim për qatë 1.000 euro që si a qëllova. Sa bitcoina i kebre? Po, që nuk ja qëllove për 1.000, po nja qëllova për 19.000, aden. Sa bitcoina i ke? Jo më rësit s'kom shumë... Sa bitcoina i ke? Jo më parë se s'ko bitcoina. Sa Ethereum marë? Sa kushtën një Ethereum? 3.000 e diçka, ndo shta kam rritë 4.000 dhe se kam marë kësajti, nuk e di. Pak, krasë, mesh me bitcoinin. Qka ndodhe që unë gretë ka shumë bitcoini? A rrinit i dini këto divizjat në tregje? Po, ka... Duhet me ti mësohësh që ishme analizu qmimin e kryptove. Ti mësosh me i ledzu qarta, ti mësosh me i ledzu ka faktur të brendshëm brenda qenit, edhe ka faktur të jashtëm që ndikoj në qmimin e bitcoinit. Sa do që ju të gjithë jeni të entuziasmuar, që bitcoinin e kemi në 73.000, unë e përshamull për momentin, për 20-30 ditë të arshme, unë e pres një kresh të bitcoinit, unë e pres një ramje prej 10.000 dhe në 15.000 dolar. Të shqy ti du të menaj duke studiu marketin, fatkecisht, për masën unë e kom rrinë atë masë që pak i disa në të përmenjsh. Po kur kam qenë fillestare, ti u dash me studiu marketin 3 muj për me di që ka komendohë mujnë e 4. Unë e presë për momentin atë kresë, sa do që të gjithë janë të entuziasmuar me qmimin e ngritjes. Unë ka njerë lo dhe sheja, s'ka 2 javë që dhe ditë që e kom cekë. Bitcoinin e presë atë qkeqë sa një ramje dhe në 55.000, para se me shku në bull run si quet. Po, në momentin kur ka rënje, taktika më mirë është me i tërhek, apo si shkon? Jo, ku qiqet na. Kjo është gabimi kryesor që e bojnë shqiptarë. Së ne nuk e kuptoj mirë si fush. Me të vërtet nuk jemi këtu për marketing, po ka diku 5-6 vite që unë japish sinjale të kryptove në Instagram. Po, shumë, je shumë aktive. Edhe unë jam shumë aktive, edhe unë ju kalzej njerëzve një natë për para. Nëse zdani mu djek nesër, son të tërhekni. Gabimi kryesor që e bojnë shqiptarët është për momentin qmimi a 7-3, gjithë gutën edhe blejnë. Marketi është i gjelbër. Qka duhet të bëjmë ne është të apresim që marketi të jeti koqë të blejnë. Marketi bëti gjelbër, në zerë profitin. Nëse i kështi 1.000 euro maherët e logaritë atuar këtu, nëse ke investu 1.000 euro, edhe u rritë bitcoinë për 30%. Ti që ato 1.000 euro i ke pas 1.300 euro. Heki 300 euro, qëti në safe zone, luj me 1.000 euro. Qka bojnë shqiptartës që kur profiti nuk e qesi në safe zone. Disa njerës nuk me besojnë, për humbja me ma dhe njetën time që unë e kom pas në krypto u konë 70 euro. Se unë jetoj me qëtë logik, du me kap një profit 50 euro, 500 euro. Në momentin që arri nivelin e 500-shit,
unë e rrezikoj vetëm atë pjesën e mbetur, 500 profitin e qasë në siguri, ki euro, ki kriptovaluta cilat nuk lëvizin shumë, e qatë në siguri. Edhe kjo është gabimin kryesor që e bëjnë shqiptarë, blejnë gjelbërt, shesin koqë. Edhe pastaj të shprohen nga kryptot. Pastaj thonë kjo. Do ta bëjmë të kundërtën apo? Do ta bëjmë totalisht të kundërtën. Të blejmë kur është kuq, të shesim kur është gjelbër. Le të themi je njëri më pafat në botë. E blen marketin kuq, shkon edhe më kuq. Ose e blen gjelbër të bjen tepër në tokë. Ski çare pa prit derisa të vish në çat nivelin ku e ke blerë. Tani ti duhet më prit, bele dil 00. Të paktën minimumi dil 00. Kjo është gabim. Po, minimumi mos më hub. Krypto të lipin pak edhe nëse e fillestar lipin qyshi thojnë peshën. Dërem. Dërem. Dëshme pas shumë dërem në krypto. Nëse ti e hin krypto me frikën që po më mungon diçka, ki me hup. Se ki me shqit me impuls. Ki me shqit me tut. Nëse e ndon tutën prej trunet, trunet ka me punu me matematik. Edhe kimi a qëllu. A kur jetë tut? Në Kosova ka shumë shqipdona që merën me krypto? One të tregova që kam qenë shumë izolume, sa i përket kënë e kom njofë që o marrë me krypto. Edhe, one i kom njofë vetëm ata që kemi qenë në vitin 2015-2016. Edhe, deri në vitin 2022, one nuk kja marrë me kërkan. Kur jem këthim vitin 2022 edhe njerë në botën e kryptove, sepse onë janë i vetë, kam bërë 0-3-da. Kur jem këthim në botën e kryptove, atëherë kom pasa shumë shqiptarë kanë krypto. Atëherë kom pasa ka shumë shqiptarë të fortë, në krypto shumë të fort, po flasë eksperta që jaftofin Amerikanëve, edhe kom pasa shumë ka shqiptar që e kam bo atë gabim, kam blej janë disa kojnë, a i thojnë mim kojnë, shqit kojnë, kam blej kur ka qenë marketi ekstrem gjelbër, edhe kam përjetu humbje drastike. Dy antë e medaljes i kemi në Kosovë. Kemi ekstrem të sukseshmet, edhe i kemi ekstrem të ata që kanë humbë. Ata që veqeshojnë një status, him blej e shqipën se komi i pëzot mi, herë, këta i bojnë këto gabime. Desha të apë një pyetje, që ka i sugjëroni njerëzve që tash mendja ime, nëse të shë ty, me gjithë këto lëvizjet mira që ke bërë në aspektin e pasuris të hyrave, po e marrë një kredi, po investoj në krypto? Përgjigja mitësore e shqipdonës? Vesh më bënë në të kuqë ka folje të Kenya, e kisha një rast jo, e kisha një rast dje apo par dje, një djaliri Kosovës, tha, du me investu në krypto, në gjithmonë i pësë që shkim më pagu, ku pënën, se i gitarë dhurat, me ditë sa këm stresën e me ty, tha, jëmë të i kredi, edhe i thashë nësë, unë më së parës pranaj që ti më pagu mu, ti kime pa stresin e kredis, a kime pa stresin e kryptove. Kur je fillestar, krypto ka stres, jo pëse është zërë, po ti kure shë flenë gjo me shekulletën të anë e 700 euro, që është më nxajës e shë 1300, përima është levizje e zemrës. Ajde, në në kanërë të mëzi që së më kalëshu zemra, se e marrë shë rogën 380 këne krypto të shkëjshën shumë në altë, unë e kom shumë të regjistru me të zemrës dhe 114, rajet e zemrës më të shku. E ta një në dy strese ekstremisht të mëdhaja. Amerikanët e ka një fjali që atë fjali nuk e sugjeroj, Amerikanë tojnë pare që s'ki ku milon, investoj në krypto. Unë e thëmë shqiptarët s'kan pare që s'kan ku milon. Nëse kena rogën ka 2.000 euro, që më në metë 500 gjithë mujtë që mësme ditë ku milon që ato. Ti rogën e ki ekstrem të vogël. Edhe mënyra ma e mirë është kursime, ama as pak nuk jau si gjëra i kredi, nëse i ekstremisht i dedikuar. Po, me nisë nga pak me dërem. Po, pasajon edhe kom frikë sa e ki qatë durimin edhe dedikimen. Kjo mdodhi valla, më pytin ideal edhe nuk jau si gjërova as pak. Cila është gjëja fundi që e ke blirë me krypto? Me pare të kryptova... Dhe sa mi euro ka kushtuar? Investim shpe, une nuk jem kësi njeri, une kur një tem qëndë dhe i vitan së këm pasë. Jo, zakonisht investimet i bëj sene që jetojnë to. Për qamë, është shumë e rëndësishme me pas një shpit mirë. Me jetu që atë kime kalu konë matë gatë ditës, me pas një shpit perfekte që në gjithmonë kom thonë, nëse shpia jam së shma e mirë se se cilë e hotel, nuk du me jetu në qatë shpit. Që atë kime jetu shka po pagun kësi sene pa lidhe që shkon që atë një jave nuk ka jotja. Bëj investimet tila. Për momentin mu ka pikë me ju këthi pra vëzitjes edhe me u bo me një kërë. Unë e ka, kam qenë pjesë në dy ndeshje edhe ka diku 2-3 vite që unë asë nuk vëzitje, aden. Ta shë kam qa që le, me ju këthi vëzitjes, me ju këthi kërë, se kom pasjene dhe kom dëmë pak. A, ki vendosë që farë makine keme ble?
Po, se une nuk vendosi vet, e këm një shok që është automekanik, edhe i thash, nëse du me blini kerqë, nëse du më njësë në Gjermani, që fare ma si gjeron, po dhe, se nuk muj me bo luks, tha BMW X nesh. Thash, u këri, thash... Regull, shpine ke bo si hotel, BMW X nesh. Se di, shpia nuk është bo vish me mu, shpia u bo me mendimin e investimit vlot, edhe me mu nuk e këm bo vish vet, po patëm vendos me bo te për të mirë, që si lo investime bëjnë krypto. Është një projekt tjetër që s'po du me përmen, kur gjë se kanarë po tutna, kur pifoli senat, jemi të hap një brand në një shtetë shumë të fuqeshëm evropian, edhe brandi ka me qenë në bashkëpronare, pa tjetër që investimet prej meja, ato kanë mu ba në bazat të kryptove, edhe nuk... Edhe aty po... Aty s'po guzej halo me folë, se që dyarjen ato e shty hapin zërtare, tani... Kur ta hap... Kur ta hapni, e janë. Në kapë, në kapë, në syshe. Shqiptona, faleminderit që ishe sot në Ratë Rotull. Faleminderit shumë, më bjen keqë që nështë e zgjata shumë në disa tema, nështë e shkon mirë pak me jep ma shumë njerëzve disa njohuri ma bazike, po sa do që kua ke shkurt, unë në Instagram pa pare jepi informacione për kryptë. Minimumi që aty mëni me gjithë, se nëse që ka bëjë, që dëni më së më bëjnë follow, se nuk ashtë më najsan. Vështë që informohënë. Po që dëni më informu, aty papagesi e pi krejt levizit. Shqipdona aty është shumë aktive, nuk pritëm farëm jo këthy përgjigjen krejt ata që pysin lidhur me këto levizin e kryptovalutave, e gjeni tek në Instagram Shqipdona Ademaj, mundin edhe mja bo follow, pëse jo nuk jo kështën asë, edhe me kontaktu direkt aty me Shqipdonin Qeliriku, nuk e ka njofë Shqipdonin maherë që me kontaktu edhe sot e kishe pas një bitcoin blerë. Po, dhe s'kam punu në periska. Që e përmendi Shqipdona, Shqipdona falderi ty, kjo ishte Ratë Rotull për sët shumë knatësi, që dhe sët në këto dy orë ndam aktualitetë shumë biseda, takojemi nesër. Ne shihemi prap nesër në orën 12, dire atër 11:00. Leiza Bio është